Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar në qytetin e Gjirokastrës kandidatin për kryetar bashkie Igli Kokalarin. Basha ka theksuar se në të gjithë Shqipërinë qytetarët janë bashkuar si asnjëherë më parë po presin me padurim ditën e votimit për t'i dhënë dëshkimin e merituar dyshes Rama Meta. 21 qershori, tha Basha, është dita e gjykimit politik, është dita e llogarisë para shqiptarëve, është dita e ndëshkimit me votë të keqqeverisjes Rama Meta. Ndërkohë, kreu I Partisë Demokratike, teksa është njohur me problemet e shumta të qytetarëve, theksoi edhe se qeveria I ka dhënë qytetarëve lakun në fyt me pabesitë e saj, me mashtrimet e saj, me arbitraritetin e saj, me rritjen pa kufi të taksave, me rritjen e çmimit të energjisë elektrike, të cilin premtoi se do ta ulte, me rritjen e çmimit të naftës. Gjirokastritët nuk do të pranojnë qeverisjen nga Gjiri I Lalzit, tha Basha, por do t'i besojnë votën Igli Kokalarit. Kam derën e veçantë të formalizoj dhe prezantoj sot publikisht para jush birin tuaj, njeriu që ka luftuar për hallet dhe problemet tuaja shëndetësore gjithashme si mjek I dalluar I qytetit, dhe do t'luftoj për gjithë secilin prej jush, pavarësisht prej bindjeve politike, moshës, statusit social apo ekonomik, do të përfaqësoj gjithë secilin prej jush, demokrat, socialist dhe çdo parti tjetër apo pa parti, njeriu që është gati të marrë përgjegjësinë e luftës për një gjirokastër më të mirë, e betejës për mirëqenie për gjithë ju.